Spitali Universitar i Traumës i ka dhënë pagar plot 330 milion lek të vitra kompanisë sanitari Klinik për kryerjen e shërbimit të lavanderisë për nevoja emergjente. Shpopullimi i vendit është reflektuar në mungesën e fuqisë punëtore. Rekrutimi i punonjësve nga Bangladeshi nuk ishte një zgjidhje pasi ata e përdorën Shqipërinë për t'u larguar në vendet e Europës. Mbi 5 ton pesh të ngordhur gjenden në rezervuarin e fshatit Petov dhe Kurian të Firit, duke u kthyer në një shqetësim serios për banorët, të cilët i tremben për hapjes e një epidemie. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TV-u. Spitali Universitari Traumës i ka dhënë pagar plot 330 milion lek të vitra kompanisë sanitari Klinik për kryerjen e shërbimit të lavanderisë në nevoja emergjente. Gjendja e shëndetësisë në Shqipëri është fatkeqësisht në një situatë rrumball. Doktor Rama del në televizion dhe bën siguru heq vretje mjekëve që shkelin ligjin dhe përfitojnë nga pacientët. Në të vërtetë vjedhjet në shëndetësi vazhdojnë me lopat. Rasti më i freskët është ky që do të dëgjoni në vim. Spitali Universitar i Traumës, i njohur në gjuhën e popullit si Spitali Ushtarak, i ka dhënë pagar plot 330 milion lek të vjetra njerëz nga kompanive të përfshira në koncesionin e shumë diskutuar të sterilizimit. Bëhet fjalë për një tender me këtë numër reference, objekti të cilit është kryerja e shërbimeve të lavanderisë për nevojat emergjente dhe ka një fond limit me vlerën 27 milionë 583.000 lekë të reja pa TVSH ose rreth 330 milion lekë të vjetra me TVSH. Vjet re se tendri është organizuar me negocim pagar, pra nuk ka patur gar fare dhe fituesi është përzgjedhur dhe shpallur direkt nga Spitali i Traumës. Por cili është fituesi? Bëhet fjalë për kompaninë sanitare Klinik, e cila zotrohet në masën 40% nga Servizi Italia SPA dhe në masën 60% nga Berindh BV. Le të ndalemi te Servizi Italia. Kjo firmë është kompania që ka aksionet më të mëdha tek një firmë tjetër e quajtur Sani Service. Kjo e fundi gjatë kohës që është nënshkruar kontrata për koncesionin e sterilizimit, përfaqësohej nga Ilir Rapaj, emigrant shqiptar anonim në Itali, i dyshuar për lidhjet me Ilir Beqajn. Si që është përmendur shpesh, koncesioni sterilizimit ka patur akuzat të forta si një ndër vjedhjet më të mëdha në shëndetësi, ku dyshohet se po paguhet gati 10 herë më shumë se kostoja reale. Ndërsa tani rezulton se po e njëjta kompani që kanë koncesionin e sterilizimit vazhdojnë të marrin tendra pa garë në shëndetësi. Nuk dihet ndërkohë se sa para ka futur në xhep për këtë tender drejtoresha e spitalit Elira Bote. Shpopullimi i vendit është reflektuar në mungesën e fuqisë punëtore. Rekrutimi i punonjësve nga Bangladeshi nuk ishte një zgjidhje pasi ata e përdorën Shqipërinë për të larguar në vendet e Bashkimit Evropian, ndërkohë që pritet që së shpejti në vendin tonë të vinë punonjës nga India. Pas largimeve masive të shqiptarëve, qeveria ka nisur tentativat e të shtuara për të manipuluar numrin e popullsisë, për të përgatitur për numrin e votave në zgjedhjet e ardhshme të dhënat e deformuara të censit, nxorën që në Shqipëri jetojnë më shumë se 2 milion qytetarë. Por që kjo shifër nuk është reale, është reflektuar edhe në mungesën e fuqisë punëtore në shumë sipërmarrje private. Por për të zgjidhur ngërçën e krijuar, qeveria nisi eksperimentet e saj duke sjellë në vendin tonë të rinj nga Bangladeshi. Por kjo flusku ka shumë shpejt pasi ata shihnin Shqipërinë si trampolin për të kaluar në Evropë. Tashmë India po shihet si një burim për gjetjen e punonjësve. Eksperimente dhe ky që pritet të zgjasë për një kohë të shkurtër. Standardi jetesës në Shqipëri dhe kushtet janë përkeqësuar ndjeshëm, gjë që ka sjell largimin masiv të rinjve dhe plakjen e shpejtë të popullsisë. Edhe skandalet e njëpasnjëshme që përplasin si vulkan janë një tjetër faktor. Rasti i onkologjikut ku pacientët shiheshin nga mjekët si burim përfitimesh dhe liheshin të vdisnin pa ilaçe dhe mjekime, është alarmi më i madh i kohëve të fundit, ndërsa qeveria me propagandën e saj është munduar që me fajt të veshë vetëm mjekët, duke hequr nga vetja çdo lloj përgjegjësie. Mbi 5 ton pesh të ngordhur gjenden në rezervuarin e fshatit Petov dhe Kurian të Firit, duke u kthyer në një shqetësim serios për banorët, të cilët të tremben për hapjes së një epidemie. Mbi 5 ton pesh të ngordhur kanë pushtuar rezervuarin e fshatit Petov dhe Kurian në Fier, duke u kthyer në një shqetësim serios për banorët, si për aromën e rënd, por edhe për rrezikun që ju kanoset. Ata thonë se prej 3 ditësh rezervuarët janë në këtë gjendje, por nuk mund ta përsaktojnë arsyen. Për shkak të temperaturave të larta, banorët kanë frikë se mund të përhapet ndonjë epidemi pasi edhe kafshët e tjera po ushqehen me peshqit e ngordhur. Agjencia Rajonale e Ruajtjes së Mjedisit është në dieni të këtij problemi, por deri më tani nuk ka marrë asnjë mas, me pretekstin se nuk është kompetencë e tyre, sepse këtë problem kontrollon e ushtron Ministria e Mjedisit. Me të njëjtin arsye tim, heq përgjegjësinë nga vetja edhe AKU, Drejtoria Peshkimit dhe Drejtoria e Ruajtjes së Mjedisit në Bashkinë Thjerr. Përfaqësues të Bashkisë Fier thonë se është hera e parë që ndodh një situatë e tillë për shkak të temperaturave të larta,
por edhe rënjës e nivelit të ujit në rezervuar. Teuta Vela, një punojës se ndërmarjes e gjelbërimit në Pogradec, ditën e djeshme i kanë shpëtuar jetën një zonje 69 vjeçare që tentoi të vetmbytej në plazhin publik të Uçkave. Një grua ka tentuar të vetmbytet në liqenin e Pogradecit ditën e djeshme. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në zonën e plazhit publik të Uçkave në Pogradec. Për fat të mirë, një punojës e ndërmarjes e gjelbërimit ka ndërhyrë në kohë dhe ka shpëtuar 69 vjeçaren Teuta Vela, që ishte futur në liqen bashkë me rroba. Gruaja heroin tregon se ka hyrë vetëm në liqen për të nxjerrë në breg 69 vjeçaren, ndërkohë që dy burra që ndodheshin aty nuk e ndihmuan me përjashtim të një djali të ri. Ajo thot se është shumë e lumtur që arriti të shpëtoi 69 vjeçaren dhe e riktheu në jetë. Ajo kishte hequr atletet, çorapet dhe ishte hedhur siç ishte. Ajo ishte mbytur, uji e nxori në breg. Unë ndërhoqa në qoshe, shtypa në krahror dhe i nxora gjuhën dhe i erdhi shpirti. Pastaj erdhi një djalosh dhe më ndihmoi se unë aq mund që ta ndihmoja. E mori policia pastaj dhe e çoi në spital. Ajo kishte shpëtuar tani dhe unë jam e lumtur shumë. Aty ishin dy burra, i thash hajdeni më ndihmoni ta tërheq. Ata than jo se na merri vdekuri. Unë i thash mirë se do hidhem vet. Le të më marrë mua i vdekuri, se lija unë aty, thot gruaja. Policia ka nisur hetim mbi rastin dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes që quan gruan në këtë veprim me pasoja që fatmirësisht kanë mbetur në tentativë. Obeziteti në vendin tonë është në rritje duke u bërë shkak për një sër sëmundjesh. Mjekët urkojnë prindërve të bëjnë kujdes në lidhje me atë çka konsumojnë fëmijët e tyre, pasi rrezikojnë të preken nga sëmundje që në moshë të re. Obeziteti në vendin tonë është në trend rritje dhe mjekët janë ata që japin alarmin. Sipas tyre, por dhe zyrtarëve të OBSH-s, bashkë me obezitetin në rrigje tani janë edhe një sër sëmundjesh të tjera me një sindrom të re siç është ajo e kardiorenal metabolik. Ndonëse jemi mësuar që obezitetin të shojmë tek 50 apo 60 vjeçarët, tani më po e shojmë edhe tek fëmijët dhe tek adoleshentët. Por ajo që shojmë tek personat mbi peshës se përveç hipertensionit, i cili lidhet direkt me sëmundjet kardiake, pasojnë në sëmundjet të tjera të cilat lidhen me diabetin dhe probleme renale. Pra dukshëm vjet re një sindrom e re siç është ajo kardiorenal metabolik, thon mjekët. Mjekët u kërkojnë prindërve që të jenë të kujdesshëm në lidhje me çfarë konsumojnë fëmijët, pasi rrezikojnë të preken nga disa sëmundje madje në moshë të re. Nëse nuk do të ndryshojnë stilin e jetesës, mënyra e ushqyerit me këtë obezitet në rritje do të ketë sëmundshmëri të shtuara në moshat e reja. Për dy ditë me radhë, mjekë të shërbimit të endokrinologjisë, mjekë interne dhe kardiologjike kanë diskutuar mbi sindromën e re kardiorenal metabolik, që po hasin tek pacientët madje në moshat e reja. Dezet persone janë plagosur pasi një avioni Air Europa pësoj turbulenca të forta duke bërë ullje emergjente në Brazil. 3 persona morën kujdes mjekësor në aeroport, ndërsa 10 persona të tjerë u transportuan në spital për ekzaminime të mëtejshme. 20 persona janë plagosur pasi një avioni Air Europa nga Spanja në Uruguay përjetoi turbulenca të forta dhe bëri ullje emergjente në Brazil. Avioni përjetoi turbulenca të rënda herët në mëngjes të hënën dhe ul në mënyrë të sigurt në aeroportin ndërkombëtar Natal në São Gonçalo da Amarante. 30 persona morën kujdes mjekësor në aeroport, ndërsa 10 të tjerë duhet të transportoheshin në spital për ekzaminime të mëtejshme. Air Europa tha në një deklaratë të mëparshme se 7 persona pësuan lëndime të shkallëve të ndryshme dhe kishte një numër të papërcaktuar njerëzish me lëndime të vogla. Për shkak të natyrës së turbulencave dhe për arsye sigurie, u vendos që të devijohej fluturimi nga aeroporti ndërkombëtar Natal në Brazil. Avioni ishte nisur nga Madridi Barajas dhe ishte rrugës për në aeroportin ndërkombëtar Carrasco në Montevideo, Uruguay, kur ndodhi incidenti. Videot e pasagjerëve treguan dëmtime në kabinën e avionit dhe pasagjerët e plagosur dhe shtrirë në korridor. Në momentin e turbulencave në avion kishte 325 pasagjerë. Vileta nënë një vajzë dhe vjeçare kërkon dymën e shqiptarve pasi bashkëshorti i saj prej vitesh vuan nga sëmundja e veshkave dhe pothuaj se për ditë ai duhet të kryej dializ. Të ardhurat e saj nuk mjaftojnë për të mbuluar sëmundjen e bashkëshortit. Quhem Luleta Beqiri. Lagje numër 3 kam dhirë të sarë. Burri im ka që në 2014 që ku kam lindur gocën dhe deri më sot vazhdon të kryej dializën kur goca ime ka qenë në mujshë. Ka pas bërë dializën në Tiranë 2 vjetë.
Më rallë, po sa vjen dhe smundje rëndohet me nga zemra, nga veshka, nga më shpejt, shumë probleme shëndetësore, 80% goditje tani nga dializë, që herë mban mend, herë s'm mban mend asë gjë me ilaçe. Lita, çfarë punë bën ti? Jam pa punë. Po si e ke përballuar gjithë këto vite? Me fjalë, mund të marrë atë 900 lekë që marrim kem, po nuk më dalin për ilaçe. Më kanë ndihmuar të afërmit e burrit, po nuk kam mundësi që të më ndihmojnë më për ditë. Nuk kam asnjë lloj gjëje, asnjë përkraje, në asnjë fushë. Sa shpenzoni në muaj për sëmundjen e burrit? Sa para ju shkojnë? Ilaçet tani po merr shumë mjekime dhe merr shumë te 300 e ca milion në muaj. Ndërkohë që të ardhurat tua janë vetëm 100 lekë të vjetra në muaj? 100 burrë dhe 100 që ma shoqërues. Që janë detyruar se do t'a shoqëroj që është i smurë. Ndërkohë tani që tre seanca dializë i bën me ambulancën në Gramshi, ndërsa tre tjera detyrohemi që do i paguajmë vetë nga xhepi. Po nuk kam të ardhur. Lirida, ju keni vetëm një vajzë? Po, një gocë. Vajza, sa e lidhur është me babajnë e saj? Si e përjeton ajo këtë faktin që babaj i saj është i sëmurë? Po, ne kemi që për vitri dhe të teqë, e kemi përjetuar keqë. Mund të të sjellë e atë dy foto që qarë mund të të bërë, sepse ka qenë shumë keqë. Kemi marrë ilaçet e stresit, gjithkohës e ruajmë, se mos në bënë në i gjë. I rrinë mrapa, po është i baftë, edhe gjithkohës rrinë dhe të mështrije, nuk mund të dalë që të vizit. A që farë thirje ke Luljeta për shqiptarët, për ata gjithë që shikojnë këtë intervist? Një thirje kam që kush ka më të si të më ndimonte. Nësa ke më ndërën të të lojë njëri. Sfiderënd, shumë e vështirë. Unë kam 14 vjetë që e përjetoj vetëm kështu, po kam 3 muaj që e përjetoj ditë e natë, që e shikoj e shumë smurë, po nuk mundem që ta shëroj, nuk mundem të bëjt një qka. Zonja dhe zëtërin, ka qenë kjo gjithë shka e përgatitur për këtë edicion informativ, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë me Luta Kofshin.